Duhet falenderoj edhe ata që e ndjen veten djathtas, nuk kanë dëshirë që ta konsiderojnë kapërcimin e kufirit mes të majtës dhe djathtës. Na shohin ne si një forcë politike me cilën nuk mund të bashkohen, por ama, nga ana tjetër, në 14 maj bën një hap të mençur. Bën një hap të mençur disa duke votuar për kandidatët tanë, disa tjerë duke mos dalë fare në votim. Dhe mos dalja në votim e një pjesë të tyre është kontributi më i rëndësishëm që ata kanë dhënë për të ardhmen e vendit tonë, sepse nuk pranuan që ta ndynë dorën duke shkuar në votim për ta vënë kryqin e votës tyre tek një bashkim hijesh të shkuarës, të cilat janë aty për ta tërhequr Shqipërinë vetëm brapa, por që dështuan dhe do të vazhdojnë të dështojnë, sepse ne do të shkojmë vetëm përpara. Ju e dini shumë mirë, në asnjë familje, në asnjë kolektiv, në asnjë komunitet dhe në asnjë shtet, edhe në shtetin më zhvilluar dhe më të pasur të botës, në Amerikë, mundësit nuk janë aq sa nevojat. Nevojat, problemet, kërkesat janë gjithmonë më të mëdha se mundësitë.